Ekonomia kishte mbaruar. Unë atë kohë kam qenë në vaun e Dejës, isha ekonomist, isha e mbruar. Njerëzit ishin bërë bojhiri. Burrat hanin bukë dhe shëllirë ose bukë me ujë me sheqer. Pra, po e marrë në kontekstin e përgjithshëm, nuk po hyrë në cicë fëmijë, pastaj hyri ky, hyri ai. Në qoftë se duhet thënë një diçka, ato që kanë mbetur nga shestimi i 30 vjetëve është që Azem Majdari ishte njeriu që e udhhoqi, ë, lëvizjen pavarësisht se mund të ketë pasur dhe figura tjera në histori kanë mbetur Azem Majdari. Dhe e dyta ishte që pse u bë Sali Berisha. Unë mendoj që Sali Berisha, paktën nga dy biseda që kanë pasur me Ramiz Alin, ka qenë që mendoj dhe është thënë publike kjo. Mendoj që të çonim dikë që bashkëbisedonte dhe meqense Berisha ishte tropojan, dhe Azem Majdari ishte tropojan dhe një pjesë e tyre çuan këtë që të merrej vesh. Aty mbeti Berisha. Unë mendoj që mbas kësaj Berishën e ka çuar Ramiz Alia. Berisha e kuptoi që sistemi kishte rënë, e mori Partinë Demokratike, pse e mori? Berishën e ka çuar Ramiz Alia. E ka çuar të bisedojë me studentët. Dhe ishte normale që një pedagog të çohej të bisedonte me studentët. Berisha ka qenë edhe i afërt me kupolin komuniste. Ishte një njeri i cili ishte komunist, etjera, etjera. Dhe mua për këto nuk kanë fare vlerë të fillojmë të ati që thënë, ja, komunisti, qarë bëri komunisti. U qua Berisha, për mendimin tim, e parë me syrin e historisë, e kuptoj që, dhe aje dinte nga brënda, që sistemi kishte marë fund, pa një rast, e gjuaj një rastin, dhe u bë kryetari Partisë Demokratike, u bë, sepse e njifte më mirë kësë sa tjerë se si funksionon të një partijë. Një sistem. Më vonë pasaj, a ka qenë agent, a s'ka qenë agent, këto janë gjëra që, do më thëmë, se doli edhe Les Valesa që kishtë qenë bashkëpunëtor, po kjo nuk e pengoj që të rëzon të komunizmi, nuk e besoj që Berisha ka qenë bashkëpunëtor. Pasaj që ka qenë njeriu që futi në burë, Ramiz Alin, gjithë bërën politike, në qofë se këta do të kishin zirë, mëre, kjo ka qenë agent, ne dhe e shuam si agent, dhe në shu. Berisha kaloi pasaj në ekstremin tjetër, që qoj në 96 dhe 97. Për mua, ka që vlen historie Partisë Demokratike. Pastaj, këto të tjerat, qa roli kishte Filani, qa roli kishte tjetri, janë gjëra që më tepër shërbejnë për historinë, po nuk i shërbejnë vazhdimësisë. Analizës ose...